Ja, Gremisa Latifi, cilin e kemi tashmë në një lidhje të drejt për drejt. Gremisa, përshëndetje, a ka shkuar nga Shqipëria, presidenti Erdogan? Përshëndetje për juve në studio dhe për të gjithë shikuesit e Klan Kosovës, për lajmërohemi këtu nga xhamia më e madhe në Ballkan, nga xhamia Namazgjade, ku sot është pluruar nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, së bashku me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, të cilët në planin e shumë qytetarëve e prenë shiritin e kësaj xhamie dhe të njëjtën kohë, domethënë, e pluruan së bashku. Por para kësaj presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, pasi që mbërritjes në aeroportin Erinasit, u takua me homologun e tij presidentin Bajram Bregaj, por edhe me kryeministrin, në të cilin kryeministrin turk, kryeministrin e Shqipërisë Edi Ramën, të cilin së bashku e mbajtën një takim bilateral. Mirëpo përveç kësaj, përveç që mbajtën takimin bilateral, ata i nënshkruan edhe disa marrëveshje, ku dolën edhe me një konferencë për media. Pra, për këto dhe për të gjitha të tjerat, shikuesit e Klan Kosovës mund ta ndjekin kronikën e vazhdim.